i rrethuar me maja të thepisura të maleve, ndër të parë që bora prek. Është ky fshati Drelaj në zonën e Rugovës, me bukurinë magjepsese, por se i harruar nga njerëzimi. Vetëm tre banorë që ndrojnë këtu gjastinës së dimrit. Visar Qoraj vite më parë, u kthye nga mërgimi për të investuar në vendlindje. Unë këtu jam i lindur mas partit, jam rritë si thmi, diku ka mosha 17 vjeqare, jam shprëngull edhe kam sikur ton tjertë edhe unë kom marrë rrugën e mërgimit. Kom jetu jashtë deri në vitin 2007-2008. Tash për momentin edhe unë jam këthy prapë në fshat këtu. Po, i kem prona tona edhe këtu unë jam këthy edhe kem menu për me investu diska në lidhje me turizëm, edhe kemi investu këtu e kemi punu një bujtin. Fshati si pas hapsire është një ndër fshatrat më të vogla me hapsirë të Rugovës. Po fshati si mas banorve diku këtu janë diku rrëth 30 shtëpi, që kanë jetu para lufte deri në kohën e luftës. Po mas lufte, shumica janë shprëngull. Siç po shihet edhe tash, krejt këto shtëpi janë braktisuna. Janë vetëm 2-3 banorë që jetojnë këtu për momentin, gjatë kohës verës edhe dimrit. Numri i vogël i banorëve ka bërë që edhe shkolla të jetë jashtë funksionit. Ndërkaq, objekte që frekuentohen më së shpeshti janë amfiteatri e xhamia. Shumica banorëve që jetojnë këtu, ata gjatë sezonit verës, kur përfundon shkolla, ata vijnë këtu edhe e kalojnë verën. Kur afrohet shtatori, ata prapë zbresin poshtë në pej edhe për arsye të shkollave që janë fëmija në përshkolla. Se për momentin këtu na kem pas një shkollë, po për arsye që në zonca nuk ka, ajo vitin e kalum është edhe mbyllë. Këtu në fshat, këtu e kem xhamin, pak më larg është amfiteatri, xhamia frekuentohet çdo të premte, nga besimtarë që falen. Amfiteatri edhe ai frekuentohet, po pak ma pak. Ndërkombëtarët janë ata që vizitojnë më së shpeshti gjithë këtë bukuri të fshatit Drelaj. Këtu fshati vizitohet shumë, se këtu për shkakun është edhe ky shtegu Pics of Balkan është vizitohet nga turistat ndërkombëtar, edhe kësaj dhe kanë rrugën, edhe janë shumë, unë kom pas kontakte me ta dhe biseda kështu gjatë rrugë, po janë shumë të interesum të ta vizitojnë edhe ata këtë fshatë, edhe mirë, sidomos verës është shumë mirë. Brenga më e madhe atyre pak banorve që jetojnë këtu është mungesa e energjisë elektrike. Zotri Visari thotë se mënyra vetme për të ngrohur janë drutë, të cilët banorët i sigurojnë gjastinës e verës. Bujtina po frekuentohet, po ka rezervime, po për shembull që e marrim dje edhe sot, na për momentin nuk kem rrymë, rryma është ndërpreme, o duf disa rezervime me janullu, po tish rryma, infrastruktura pak me mirë, kish me pas punë mirë.
për bore, për hapje të rrugëve, na jemi edhe pak të mësuar edhe mund i bëjmë vetë këto punë edhe i bëjmë kanjëherë vetë edhe nuk mesim bllokum. Pavarësisht rrugëve jo të leta për t'u kaluar, ajri i pastër e natyra bukur e këtij vendi bën për vete secilin vizitor. Interesant është për shembull munish me ec, me shëtit, me lëviz, çajo është kryesoria këtu mas shumtit. Mu largu pak për rrjeteve sociale, prej TV-së, prej këtyne, me bë lëvizje në për natyrën, me ec, me shëtit. Edhe pse me pak banor, fshati Drejlaj mbetën dorë më të bukurit, si në stinën e verës, ashtu edhe gjatë dimrit.